Jemi rikthyer, do të njëjmë ma pas hapi këto zgjedhje të pjesshme në 5 bashki të vendit, duke u ndalur me ndihmën e webit të KQZ-s, i cili updaton orale të dhënat për sa i përket pjesëmarrjes, qendrave të votimit, por jo vetëm se çfarë ka ndodhur deri tani sipas asaj që raportojnë gazetarët tanë në terren, duket se ky proces deri tani nuk raporton incidente, pjesëmarrje e lartë në mat sipas asaj që raporton Sara Demushi, ndërkohë që duket se në Vlorë ende pjesëmarrja mbetet në nivelet të ulta deri në momentin që flasim. Risi për Tebelenën, duke qenë se pas përfundimit të këtij procesi votimi, votat e qytetarëve do të numërohen nëpërmjet një procesi të veçantë, atij të inteligjencës artificiale, të konfirmuar tashmë edhe në konferencën për mediat nga ana e kryetarit të KQZ-s, zotit Ilirian Celibashi. Mirë, do të flasim konkretisht për secilën bashki. Në Vlorë kemi plot 231 qendra votimi, në total janë raportuar deri tani 194 zgjedhës në listë, në total 171.895 qendra të raportuara janë 145.024. Ndërkohë, përsa i përket numrit të qytetarëve që kanë votuar, janë 7.426, apo e thënë ndryshe në përqindje, më specifikisht 5.12% zgjedhës gra në listë, në total 85.602 në qendra votimi të raportuara, janë 72.296 kanë votuar në këto zgjedhje, 3.117 apo 4.59%, në listë 18.104. Ndalemi tek një tjetër bashki, tek ajo e Beratit, qendra votimi 116 janë raportuar 100 zgjedhës në listë, në total janë 82.161 në qendra të raportuara, 72.359 kanë votuar 6.125 apo në përqindje 8.46% zgjedhës gra në listë, 4.328 në qendra të raportuara, janë 3.500 apo 35.550 kanë votuar, 2.564 apo 7.21%. Do të vijmë tek një tjetër bashki, tek bashkia e Cerrikut, qendra votimi janë 57, janë raportuar 50 zgjedhës në listë, në total 38.724 në qendra të raportuara, 33.919 kanë votuar, 3.863 në përqindje 11.39%. Zgjedhës gra janë 18.750 në qendra të raportuara, 16.391 kanë votuar, 1.715 në përqindje 10.46%.